Jemi rikthyer. Opozita shqiptare, që ka qenë temë e prerëshme jona, për arsye që gjithë i dimë, po kalon për disa udhkryqe të vështirë, shpesh të pakuptueshëm, të painterpretueshëm. Ne përfiqemi të themi ndonjë gjë, sa e arrim nuk e dimë, se ndoshta edhe ata vetë nuk e kuptojnë mirë çfarë janë duke bërë. Por disa gjëra janë vetë qarta. Sa po mbaron puni gjukat, gjukatën normale, gjukatën gjukatat që kemi ne, kalon në gjukatat e tjera. Ka sjuhet njëra tjetra, një emër tjetër, që janë gjukatat e qeveris, që i kanë ndërtuar qeveria me elementëve. Pasa gjukat me gjukat dhe apel me apel, është rast shumë unikal që opozita të zhytet gjukat me gjukat dhe apel me apel, por kjo ndodh këtu. Duke një koordinimi gjatë, që ka për qëllim, final të dobësoj opozitën. Kjo është duket qartë si drita e diellit. Ajo pjesë e opozitës si është e interesuar për ta mbyllur partin, për ta mbyllur partin demokratike, sepse nuk ka. Ka vetëm vulën dhe, ajo bën veprim tjetër. Vazhdon atë për të kërkon vulën, kërkon gjitha dhe kthehet e kthejn mbrapsht për të mos e futur në proces, po ose për të mos u futur fare në proces, duke pritur vitin 2005. E 25. E 25, më falni, më falni, e 25. Duket që hallimi madh i Bashës edhe i të tjerëve që rrethojnë është të shpëtoj nga, si të shpëtoj nga zgjedhjet lokale, që të mos quhen si humbje e tij. Mos duken humbje e Ruzin Bashës, e kjo është përpjekja madhore që po bëhet tani. Dhe pse zyrtarisht ai është kryetari i Partisë Demokratike? Dhe nuk lëshon vulën të gjitha, do më thënë të gjitha këto element, për të biseduar për gjithë të qështje, të përzjera, në këta aljash të qëdiqëm, unë kam tëftuar në studio në Zotin Nikod Lesi, votuar si gazetës, legjendare e koha jonë. Zotin Lesi? Falem dërit. Me mbrëma. Futën tem direkt nësë asho. Tem, pa futën. Atere, si Lore, pasi... Ja, një minut, minut. Se, edhe e bërë pytet e tjerë. Bërë pytet e, theti. Po ti do futesh më, ja, po një minut, po ki duri. Farë loje, po luën Basha, po Rama. Tani kemi dhe do kemi pas fare pak, ja doli. E shikon tani dhe, se do të mbajmë shumë pak, dhe ky është në, po jo, po ky është në kushtet disfavorshme. Kam patur një herë në Veliun, këtu da i splinde të flisje fare. Ti lutem thërë se unë jam kushtet disfavorshme. Mos ndry, pas i flisje 12 minuta. Dhe unë ndry, ja, vazhdojnë dhe prapa, 12 tjera. Por Arberi Stani është njëri shumë i kujdesshëm dhe a i do të na japë ne. Tani, si do të regjistrohet në zgjedhje Partia Demokratike? Ti je njeri i ligjit, ke qenë kryetari komisionit qendror të zgjedhjeve, komisioneri i sotëm, domethënë ke qenë dikur dihet ti. Si do të regjistrohet Partia Demokratike? A është mbyllur kjo gjë, zotri? Çka do ndodh? Kam dëgjuar që diçka do ndodh nesër. Se Sali del gjithmonë dhe tani nuk kuptohet. Që edhe ti e hape emisionin, Partia Demokratike ka qenë në një sulm të organizuar gjatë gjithë kohës. Po. Sulmi cili ka kompromentuar apo delegjitimuar mekanizmat e shtetit njëri pas tjetrit. E para fundit në radhë ishte gjykata, e cila për mbi një vit e mbajti çështjen zvarr në kundërshtim sigurisht me ligjin, për të ardhur në këtë. Jemi shumë të qartë, Arben. Si okay, do të regjistrohet nesër Partia Demokratike? Nesër pas nesër. Nesër Partia Demokratike do të regjistrohet nëpërmjet koalicionit, sepse vetëm kjo rrugë ka mbetur për të mos praktikuar zgjedhjet. Koalicioni pra, kush është, zoti Arben? Po? Kush është në koalicion? Unë nuk di detaje, po besoj pa tjetër me Partinë e Lirisë apo dhe me një parti tjetër. Po detajet nuk i di, nuk kam qenë në bisedime. Por jam i bindur që do të marrin pjesë nëpërmjet koalicionit. Pra, Partia e Lirisë i Ilir Metës. Parti tjetër? Nuk di detaje, që nuk dua të abuzoj me... Nuk kam informacion për këtë. Po kjo kontradita që është për punë e këshiltarve me Ilir Metën e zgjidhur, që do ndodhë këtu? Besoj që kanë qenë në bisedime dhe duhet ta kenë zgjidhur. Ka qenë në bisedime? Unë vetëm, duke mos qenë pjesë e bisedimeve, nuk kam informacione, vetëm unë ta mundësoj. Dhe një bashkim normal
një koalicion normal është me një listë të përbër, por nuk di detaje. Ky është vetëm një hamëncim imi. Po pse më përgjigj njeriu i ligjit? Ti duhet ishe aty tani në këtë. Po më pyetni për marrëveshjen politike midis lëvizjes midis Partisë Lirisë dhe Partisë Demokratike. Po, Partia Demokratike o pinga se si Ulena, Partia Demokratike Arbenia o kanë marrë këto kohë emrin. Mbi emrin, e partisë ja o kanë marrë, bashkë me vullën, që shkruhet emri dhe mbi emri. Atëherë, të rrim pyetjes që më bëtë, dhe pyetja që më bëtë nuk është thjesht juridike, është politike. Po sigurisht. Unë nuk kam informacion se çfarë ka ndodhur, por di që një bashkëpunimi tillë mundet që për këshillat bashkiak të hyet me listë të përbërë. Të përbashkët. Të përbashkët. Okej, u kuptuam. Do me thënë opozita do tjetë sa me gjerë në këto zgjedhje. Përja shto... Do mundohet tjetë, sigurisht. Po tani, të bëjnë një pyetje edhe si jurist dhe si politika, se pra përgjigja politike është dhe këtu. Tani kjo, kasi e ktheu mbrapsht partinë e Alibeut, Alibeun, në Alibein, falë. Partinë e Bashës ktheu mbrapsht. Partinë e Bashës, e ktheu mbrapa, prapë, ja la Çeli Bashi. Tani Çeli Bashi, që do bëj? Se kjo është loje kungulleshka, verë. Se kuptoj mirë, unë nuk marrë nga ligji. Komisioneri zgjedhjeve të duhet marri vendim për regjistrimin në zgjedhje të partive. Pra i ka marrë vetëm një vendim të ndërmjetëm për shtyrjen e afatit me dy ditë. Kundër këti vendimi, partit janë ankuar në kas, dhe kasi për mua me drejt ka thënë që ky është vendimi ndërmjetëm, duhet prisni vendimin përfundimtar, pastaj të ankohet ke kasi. Pra, tani Çeli Bashi do t'a shkruaj, thua të i vendimin, dhe ajo do shkoj përsëri në kasë. Në basë si komisionerit marri vendimin, atër vendimin mund t'ankohet në kasë. Dhe në basë i mbaron në kasë, kalon një shkallë në lartë, apo jo, një qofë se nuk merë Alibeu. Mund të shkoj në kolegjin zjedhorë. Po mund të digje në fatet tu? Se përshëmë, Arlin Qorit i kështë në djeka fatin. Edhe pse kishë precedent pranimi, kja i mund pranoj, kishë parti që ishe pranuar, bindja demokratike, e ishte precedenti, atë e këtë e mbrapsht. Fakti është që afatet në këtë vënd janë gjeja e fundit që meret parasysh. Ashtu si kurse gjukatat e mbajtën qështin zvarë me vite, duke djegur shdo afat ligjor, askur su interesua për afatet, dhe ndodhi kjo që ndodhi. Afatet janë të fundit që u bje në mëndë këtyre. Do me thënë, zdo dhja di njeri fare për afatet të dhe? Jo. Fare. Me sa duket. Me sa duket të Arbenit fare, nuk do dhja di. Kini në një që tjetoni Arbenit, zotrinë se mos më bëni mua pyri, vëse se unë nuk këtoj mirë nga këto gjera. Zotin një gëmë, nuk se këtoj mirë nga këto gjera, dhe Arbenit mund të apjusin për një gjimë shumë. Kemi që pyte mirë të Arbeni tha nuk kam informacion për nga pikpame si do bëtë. Ema, ato do vena tjetë, të Saliu do mblinë ato, ku do vena ato gjithë. Nga duke të sutua. Se sa ko si pranoj e i, nuk ka rëndësia jo, se a i s'ka qenë aty dhe nuk ka këtë informacion. Kemi... Diskutimi bëtë mes Medës dhe Berishës direkt, kështu që zbesoj se ka shumë informacion. Diskutimi të jenë... Zotë Ristani, në qo se do ishit ju në rolin e Çeli Bashit, pra jashtë ndikimi që ke sot si jenë Partinë Demokratike të Berishës, pra në pjesën e Berishës. Në që ose do kishtë marrë njëti vendim, si Çeli Bashi, dhe do të akthejnë të kasi, si që ka këthyrë sot. Që vendim do merit ju? Farë vendimi do merit ju? Folën aqë sa mund është largë interesave që ke politikët, në momentit. Unë së pari njerë nuk do shkeli afatet, dhe komisioneri ka patur gjithë mundësin që të komunikon dhe me partit para mbarimit afatit. Dhe t'ju a kërkon të mangësit që a i mendon të se dokumentacioni kishte edhe më përpara. Po ja u kërkoj e i. Dhe do duhet që t'jep të vendim përfundimtar për regjistrimin. Jo të ndërmjetë, ma? Nëse më pyet se cili do ishte për mua vendimi përfundimtar,
Unë do t'ju thosha që komisioneri është një vështirësi shumë të madhe, sepse gjykata me mos shqyrtimin e çështjes me vite ka krijuar një problem shumë të madh ligjor. Dhe sigurisht që unë e kuptoj që komisioneri në këto momente është në vështirësi të madhe. Por për mua do të prevalonte direkt kushtetuta dhe liritë themelore të njerëzit dhe do të regjistroja partinë e cila edhe tek shqiptarët është e njohur tashmë se cila është Partia Demokratike. Mund ta vazhdoj ylli edhe një pyetje? Edhe një mund t'ja bësh, po shumë se një ajo se. Dhe sigurt bën më shumë se unë pastaj e kupton. Dakor, mund t'i ndrojmë vendin. Po jo, po. Mund t'i ndrojmë vendin. Do të le, po javën tjetër do të kaloj unë këtu. O mirë. Dy javë. Risani, mund t'a bëj pyetje? Ndigjon? Tjetër me kënaqësi. Atëherë, në qoftë se celibashi la 48 orë dhe Pala Alibeta, Basha and Company nuk ja dërzuan atë formulare me firmën e Bashës, si do veproje ky nesër pas ditës, se vendimin tani pashë një njoftim të fundit që nesër pas ditën marr vendim sot e celibashi. Nuk thoshin se si, vetëm do marr me vendim. Do pështyje, do gëlltisi atë që ka... Po, jo nuk e gëlltit e i, po i bën vendimin që... Ja, i do si marrë një të vendim. Prit, një minut, një minut. Pra, prap, Pala e Alibejt nuk i qonë firmën e Bashës, të formularet këtë që ishin ca letra. Pra, Basha nuk shkon të këgjë zë, ose nuk i qonë letrat. Si do veproj të li Bashi? Si e jurist? Atër, aji e para përgatiti vendimin në momentin që kërkoj shtyrien dhe latë e tyrat. Ta i shtyua fatin dhe latë e tyrat. Pra, nesër, aji do marri, aji nesër mërë vendim që nuk e regjistran. Jemi okej, jemi okej. Aji e para përgatiti vendimin në përmjet dhe tyrave që la dhe mos realizimit dhe tyrave është e kuptushme se qarë vendimi do të duhet të marri. Me gjitha të unë mund të shtoja dhe një tjetër, se për mua edhe autorizimi që është paraqitur, të cilin komisioneri e mori si të vlefshëm, është një autorizimi para një viti, i cili për mua është i pavlefshëm sot që flasim, duke marë parasysh që Basha ka dhënë prekjen. Sepse, nga momenti që dhënë si autorizimin, duke ka më cilësin me të cilën e ka dhënë autorizimin, autorizimin nuk duhet jetë i vlefshëm. Por gjithësësia e ka marë si të vlefshëm dhe ka lënë të tyra përsa i përket të plotësimit asaj deklaratës që kërkon ligji për kryetarët e partive. Okej, jo, se s'kemi shumë. Jo, vetëm edhe një detaj, sepse prapë nuk mori përgjigje pyetje e Zotit Lesi. Detyrat që Zotit Celibashi... Detyrat që la Zotit Celibashi, pra risjelin e këti autorizimi, nuk është realizuar, nga grupi i Zotit Alibej, është refuzuar kjo mundësi, qëfar do të ndodhë nesër? Ju thonë një e kuptushme, për. Si ta kuptojmë? Nuk pranohet kërkesa, është e dukshme. A tha që të pranohet kërkesa... Zotit Celibashi, nuk ka vendos të vrasë vetën nesër. I krysh pra. Po se është e qartë, nuk ka vendos të vrasë vetën nesër. Se a i ka thënë, ka folë qartë të punë. Pa plot edhe kërkesa e partisë tjetër demokratike, Zotit Berisha. Për të regjistruar, të pak të formalisht, a rezikojmë kolapsin? Atëherë, së pari, duhet kuptojmë se pse është e pa plot kërkesa e Zotit Berisha. Është e pa plot se të i mungon regjistrimin gjykatë. Apo jo? Pra, kemi një kuvënd të Partisë Demokratike, i cili ka marrë ca vendime që kanë quar në krijimin e plot të strukturës partisë dhe në zgjedhjen e Zotit Berisha si kryetari partisë. Këto vendimet të cilat nuk janë kontestuar nga askush, nuk janë regjistruar në gjykatë, dhe ky është fakt. Përse nuk janë regjistruar në gjykatë? Sepse është fakt përsëri ditur publikisht, sepse gjykata në shkelje flagrante të ligjit ka formulluar çështjen për vite. Mundet çdo kush të hapi kodin e procedurës administrative dhe të shikojë se si bëhen gjykimet administrative dhe çfarë rafatesh ka për këtë tilla çështje. Të cilat janë shkelur dhe kjo për shkak të këtij kësaj mënyre të sjellur nga gjykata është krijuar kjo gjë.
dhe sot rrezikohet, sigurisht që rrezikohet për të mos u regjistruar në zgjedhje sepse i mungon regjistrimi në gjykatë. Dhe kjo ka dy mënyra pastaj për të, si thua, për të bërë zgjedhjet konkurruese apo kompetitive. Njëra mënyrë është kjo që Partia Demokratike i ka dalë përpara keqes duke u organizuar në një koalicion për të bërë të mundur regjistrimin. Mënyra tjetër që për mua do të ishte e drejtë, do të ishte referenca direkt ke kushtetuta, faktet e njohura botërisht të merreshin të mirëqëna dhe të regjistrohej Partia Demokratike në vjetër. Gjë që nuk ndodh sepse ne përshkruam gjere gjatë që jemi përballë një loje të tillë politike ku opozita duhet të asfiksohet sa më shumë dhe pjesa që mban vulën ta mbajë atë me shëndet deri në kohën që ju duhet edhe maxhorancës, zotit Rama e tjera. Unë ju falenderoj shumë, zotit Ristani, që ndihmuat të sot, mbrëmjen e sotme. Natën e mirë bashkë, vijojmë. Tani, a rrezikon të nderuar kolegë, Partia Demokratike Zyrtare të mos hyjë fare në zgjedhje? E duan në mënyrë sa më koncize të qartë këtë gjë. Jo. Afatet janë respektuar. Nuk rrezikon. Afati ka përcaktim për dorëzimin e dokumenteve, për regjistrimin e partive. Partia ka dorëzuar dokumentet e veta, e ka respektuar afatin. Pra Alibeja i thoni ju, Basha nuk rrezikon. Nuk rrezikon. Vendimi KQS-s, vendimi komisionerit është tjetër, pastaj kalon KAS, pastaj kalon Kolegji Zgjedhor. Kolegji Zgjedhor nuk e mori shqyrtim, jo se nuk donte ta merrte, po s'kishte vendim. Kishte vendim të ndërmjetës, kishte një vendim përfundimtar. Nesër do marrë vendimin kryetari, komisioneri zgjedhor, domethënë krye komisioneri, i cili do t'i referohet asaj që ka thënë. Tani, duhet kemi parasysh që Celi Bashi është një njeri që mban përgjegjësi personale për zgjedhjet. Ne kemi thënë, kemi një ligj ku krye komisioneri zgjedhor mban përgjegjësi personale. Dhe ai nuk mund të vendosë që të regjistrojë një parti që nuk ekziston. Pra ai me këto justifikime, me këto skuza ligjore, kërkon që t'ia lërë KAS-it vendimin. Unë mendoj që ai nuk do ta regjistrojë Partinë Demokratike, nuk do e pranoj. Do shkojë çështja në KAS, do e pranoj KAS-i. Partinë Demokratike Zyrtare. Dhe sigurisht as Partinë Demokratike Reale, sepse nuk ka një vendim gjykate. Dhe do të bëhet koalicioni pastaj. Po koalicioni ka afate tjera, nuk ka afatet e partive. Kështu që ka kohë për gjitha. Ka kohë. Nuk ka shkelje të asnjë afati. Pra, nuk kemi në një përshtuar në këtë moment. Është vetëm fakti që Celi Bashi nuk do të mbaj presi ligjore personale. Që Partia Demokratike Zyrtare, Bashë se Vullës, e Lulzim Bashës, kemi në një vetë tjetër, që rezikon apo jo? Ylli, unë dyshoj që grupi Alibejt, ose PD-ja Vullës, a PD-ja Zyrtare që ju si duash, me këto lojra, makinacione që nuk shkome në marrë firmen e Lulë Bashës, që tre hapa e ka. Jo, thani e kam pyetet plotën këtë. Prit, prit. Jo, për këse që po fleti. Tham që a kemi gjë, nuk rezikon. Saksuam që nuk rezikon. Thani, Lulzim Bashë avion të jetë kryetari Partisë Demokratike të Shqipërisë. Por nuk do të aqoj parti në zjedhje, me këtë veprim që bënd. Kërkon të jetë kryetar në letra, por refuzon të shkoj në garë, dherë tani. Si e spjegoni, urdhërozoni. E nisa duke thënë që dyshoj në falë, që grupi Alibejt e i Bashë dhe gjithë nuk duan të shkoj në zjedhje fare, për gjenë gjithë makinacionit e ndryshme mundshme, mos regjistrohen, sepse ata e din rezultatin që tani si do dalin zjedhje. Bili nuk do dalin partije 4, por rëzik partije e 10-15. Unë e kam bindje, nuk kanë fare vota i ndëruar, bile për mua si hynë, si mos hynë, nuk ndikojnë fare në elektorat. Por, në që ose futën, përfundimi është që do t'i regjistroj, ose KAS-i, ose Kolegji Zgjedhor, që kanë ndikim nërë të ndryshme pushtetin, se ka interes vetë mazhëranca. Janë në dorët dy institucione që janë në dorët mazhëranca. Pra, mazhëranca, nuk po themi kryeministri, për mazhëranca, ose doni, do të vendosi që KAS-i ose Kolegji Zgjedhor që t'i regjistroj. Pra, këta do marrin pjesë në zgjedhje, por dëshira atyre, dhere tani, duke që nuk duan të futën në zgjedhje, sepse e din rezultatin. Këtë gjukojon nga këto lojra fjallësht të gazit, gazbardin që kishe javën tjetë. Ishe javën e galuare. Foli gjatë. Foli gjatë dhe e kompanisë e minë dhe t'jene në rrasë, nëse pashur. Ne e bëm pëtë. Pash videot pas, po mirë, nuk ishe keqë. Që me sa pash gazi dhe nkeleta Lebej nuk duan të futën zgjedhje.
Ky është bindja ime, nofta gaboj. Nuk e di zoti Evangeli. Jo, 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 jo. Intuita e gazetarit veteran pavarësisht. Po ne jemi të dy, jemi të dy, një, të dy, të dy. Mos e ndaj. Mos e ndaj, mos e ndaj, mos e ndaj, mos e ndaj. Po po, tani folet ti dhe mirë thot ai. Mora me dy. Dhe ndërkohë që më mbush mendja kur shikoja që dhe zoti Rakipi të shikonte gati gati me bindje. Po, po, sigurisht. Për një gjë të tillë. Po se ai ka kaluar 30 sa vjet kështu apo? Po shiko, ka një paradoks të jashtëzakonshëm. Në gjithë botën, zgjedhjet janë mjeti dhe instrumenti për të tejkaluar krizat e mundshme. Ndërkohë që si rregull dhe jo si përjashtim në Shqipëri, sa herë që ka zgjedhje, Shqipëria hyn në krizë. Unë besoj fort gjithashtu te kjo që thot zoti Lesi, po pa shkuar deri në ekstrem. Palët opozitat, si dje socialistët, kur kanë qenë në opozit, si sot demokratët që janë gjithashtu në pakicë, kanë frikë nga sistemi zgjedhjeve. Ndërkohë që do të ishte e kundërta opozita, do të donte të kishte zgjedhje minimalisht çdo javë për të rikonfirmuar si e tillë. Ndërkohë që kam përshtypjen për lehtësi shqiptimi po e them, të dyja PD-t i shikojnë zgjedhjet si temjani, po pa qenë ato vetdialli. Po të njëjtin lloj frike kanë të dyja nga zgjedhjet, sepse do të rikonfirmojnë. Jo për merit të ti, po si element kolateral, pra si efekt ansor, triumfin e Edi Ramës. Kur të gjitha llogarit do të duhet të ishin ndryshe, pa pritur ne do të shikojmë një majorancë e cila do të rikonfirmohet në këto zgjedhje. Thash, jo për merit, po për fajt të kundështarit. Kështu që të dyja palët më ngjan, të dyja PD-t më ngjan se më shumë se si do të shkojnë në zgjedhje, po tentojnë të ndërtojnë murin solid të alibis së nesërme, se cila për të përdorur palën tjetër, si alibi, dhe për të vazhduar pastaj me atë ingredientin e vazhdushëm, pushteti voti zgjedhjet, përdori mjetet të ndryshme, e kështu me radhë. Tani unë i gazetar me eksperiencë të por, tjith, se jam i kene një këtë pika, po... Jo, unë... Por do të thosha vetëm diçka. Jo, qëndrimi tënd është shumë i qartë. Un kam 2 muaj them që nuk do hyj në zgjedhje. Nuk do hyj. Edhe kur më keni kundërshtu kam thënë nuk do hyj në zgjedhje. Atëre. Dhe shikoj ku kemi arritur. Kam rritur. Atëre, edhe Kasi do nuk do të jap. Vetëm se ata nuk do të hyj në zgjedhje. Kasi do të luajë ajo një rol pavarur. Po shikoj do të jap. Shikoj sa banale është situata. Zoti Basha pranon që me ato rizim të para 13 muajve, me ato rizimin e vet, para 13 muajve, ta përdori si dokument zyrtar në KQZ. Por nuk pas ka vullnetin dhe kohën të firmosi një deklaratë që është fare formale, i s'ka se dorëncia, deklaratë s'ka si gjë. Unë betohem që do jem njëri ndershëm. Dhe vetëm për këtë të mos hyjë në zgjedhje për një parti politike, pra ai qëllimisht nuk po e bën, sepse ai pretendon, çfarë është sfida? Sfida është kjo, që Basha të rikthehet vetëm një sekond kryetar për të dhënë firmë. Pa ish kryetar, ai dohet në flotën e votimit. Basha, siç pretendon Pala, na i tha dhe sekretari përgjithshëm këtu, nuk është regjistruar nga kryetar, sepse në gjykatë regjistrimi kryetarit do kupton regjistrimin e një kryetari. Kjo është loje, kupton. Sepse jam një në kaluar i tha njëri nga nën kryetarët, mund të shkojë atje dhe të regjistrohet. Dhe si pas atyre me që mungojnë ata, apo mos ta shpjegojmë? Jo, ata i kishim ne, por nuk e shpjegojnë dot. Ata mungojnë, unë po shpjegoj si pas të farë pretendojnë ata. Enton, më falë që po të rëpres. Po të kishin dëshirin që ta dhe se... Ata e merën e para durshën, në shpinë bashën, 2 minutë të kishë zëja, firmosi që formonarë, por nuk duan, nuk duan, nuk duan, nuk duan, nuk duan, nuk duan, nuk duan. Një firmë, sfida e morale, a do këthejet basha... E është dhe diçka kjo këtë? Unë nuk kam bëhequr, nuk kam dhënë dore që e në vërtet asë një sekundë. Kjo është sfida morale këtu. Pa, i mund bëj një deklaratë që ta eksplikoj. Unë flet votimi, do jetë Basha apo jo? Sa jemi, do jetë Basha? Po patjetër, si pas rregullave të partive nuk ka fleta votimit është detyruar. Fleta votimit është me ligj, duhet ndryshuar ligji që mos jetë emri kryetari. Do të bëjë në Basha të thotë. Tani këtu është këtë kanë lënë këta si handicap ligjor. E kanë lënë Kastile. Një kryetar do rrequr dhe një kryetar të zgjedhur me një anëtar në vot i cili nuk regjistrohet. Në kjo është handikap ligjor që lënë Kastile. Më falë se të ndërpres, nuk është handikap ligjor ky, po ka që madhë është paradoksi këtu, ka që larë ka vajtur grotesku këtu dhe paradoksi, sepse ligjvënësi nuk parashikon momenti kur të shmëndet njërzia. Ska nevojë të parashikoj ligjvënësi. Sepse dikush që është, më falë, dikush që është larguar, dikush që është larguar dhe kjo hynë këto të vërtetat e njohura botërisht,
Piesa tjetër që mbeti, do të bëjë zgjedhje për ta zëvendësuar. Nga këtu dallë, për shembull, anglezët rikën dhe thonë, it's complicated. Shiko, edhe ikin. Jo, nuk të ndiqen, jo, dhe nuk të ndiqen se parashikohet, nuk parashikohet marrëzie, domethënë, aso pra marrëzia, liqëvendësi nuk do t'i shkonte ndërmend kjo gjë. E para është që sot fiks një vit më pas të mendohet, a mund të, më fal, a mund të ngrihet Lulzim Basha deri firmos prapa apo jo? Ti thua se aty e ke. Po mendoj shumë. Ne mendoj që kjo është një skandal i cili ka një ndikim politik. Pse? Sepse ne kemi një fakt të njohur botërisht, siç thot Lorenci, që ka ndorëqen ai. Ndërkohë që kemi një dokumentacion të paraqitur në gjykat për regjistrimin e një pale tjetër që ka kryetar. Që ka përzgjedhur me një anëtar i vot. Dhe që ka dhënë vendim gjykate. Që u prish tani nga apeli në mënyra çuditshme. Dhe që nuk regjistroi nga kancelari. Dhe që nuk regjistroi vendimi i gjykatës. Po. Pra, neve këte kemi dhurat nga një sistem që nuk funksionon, jo për arsye... S'do të funksionoj. Se s'do të funksionoj, jo për arsye se s'kemi ligjet ne për ta bërë funksionoj. Nuk do të funksionoj. Nuk do të funksionoj. Dhe kemi një kryetar komisionet zgjedhore, që i mbam përgjegjësi personale, e shef të absurd ligjor, dhe nuk do të vërë dorën edhe firmën e vetë në këtë absurd ligjor. Dhe prandaj e kalon ai te kasik. Nuk ka asgjë. Ndërsa sfida për Bashën është kjo, që ai për një sekond pranoj. Mjafton një sekond, mjafton një herë pranoj që s'ka dhënë dorë që vërtet. Por ai mund të bëjë deklaratë. Çfarë deklaratë? Ajo që thoni ju është e vërtet çështja morale. Ai mund të thotë, Partia Demokratike ndodhet para një fakti që ata nuk do ta fusin zgjedhje, dhe është katastrofë për demokratike. Prandaj u megjithëse kanë dhënë dorë që për shkak të absurdit, po jap të firmën, po unë nuk jam. Vetëm po japi çop dokumenti dhe të rriqe. Po e bëj sepse rrezikon. Kjo është gjë zotë sa firmësimi rrezikon që ta lërë pas. Vazhdoj të mendoj, që ata kanë sigurt që në kasë do ta fitojnë. Sepse në raportet në kasë, ata kanë dy përfaqësues që janë të partisë demokratike. Po kemi dy probleme. Jam mbaj mend. Raportet në kasë janë pro. Okay, po kemi dy probleme. Nëse ata s'duan të shkojnë, kasi ata që duan ata duan të bëjnë. Do të bëjnë. Nëse këta nuk duan të shkojnë në zgjedhje, ata të zgjedhin. Lulzim Basha. Ata kanë gjetë kandidatët. Ata nxorën për shkak Rudi Erbarën, nxorën si kandidat në Tiranë. Është shpallur kë? Nuk është shpallur, po kanë zgjeruar përkohësisht. Jo, e kanë mbezuar më duhet. Jo, e. Domethënë ata kanë filluar të flasin me kandidatët, s'ka asgjë, ata mendojnë që kanë vota. Nëse pretendojnë që kanë votë. Kjo do ishte një shumë e mirë me Kinter, po. Dhe sepse në marrja e tyre në zgjedhje, çfarë do të sillte? Do të jem komisionerë duhet kalon në opozitës. Prap do ndaheshin mes opozitës, do kishim zgjedhje barabartë. Do të ishin në fondet, dhe zgjedhje do ishin barabartë. Atëre ende jemi brenda të dy alternativave. Kjo të shkosh. Unë besoj që ju besoni që ata duan të shkojnë në zgjedhje. Në gjithë strategjinë që kanë ndjekur ata sot, ata do hyrë në zgjedhje. A, për çfarë do hyjë zgjedhja pastaj? Fia ka. Por mendja nuk e humban dot. Për çfarë do hyjë zgjedhja shpejt? Atëre, okay, okay, ne këtu do jemi. Mund të vetëm një gjë Lenci, ata kishin gjithë Shqipërinë nga pas dhe nuk u futën zgjedhje. Sot s'kan asgjë dhe do futen zgjedhje? Po. Po varet për çfarë do hyjë. Kjo është pyetja. Për çfarë do hyjë po hyjë ata? Atëre. Do hyjë për të kapur të bashkisë. Nëse një parti, jo, në fillim ta shikojmë ndryshe. Në invers. Nëse një parti nuk do ta çosh në zgjedhje, përse shërben? Jo, përse shërben tjetër ajo? Sigurisht më e humbet ajo se s'është. S'ka si të fitojë. Por përse shërben tjetër? Partitë janë vetëm instrument elektoral. Po s'morë pjesë zgjedhje. Përse shërben? Po baron. Po aty ju duhet ajo. Se tani, kanë një fitim tjetër, nuk është parti. Mund të jetë biznes, mund të jetë ndjenjë. Po pyeta zotin Lesi, mos kanë një kërkim. More mos kanë një qëllim tjetër këtu. Nuk shkon në zgjedhje, po ka vulën e gjitha dhe se fitohet dhe me bulë qëtë. Tanë pjesë e lojës malë, që me 3 mars një rrëdhë, e kemi thënë disa herë dhe bashkë, kemi pinë dhe kafe, vendimi i gjukatës apelit ishte vendim për mua kriminal. Thonë që vendim dhe gjukatëve nuk diskutonë, Lorenz, por kemi drejt për të folur. Kemi drejt për të folur. Kemi drejt për të folur. Kur s'kemi gjukatëve të diskutonë? Ishte vendim, Abileka, që e shkatroj gjithë shka, gjithë procesin zilor të këtë. Kishte një PD normale që dihet fund mbi 89% e elektoratit janë me Berishën, mirë keq, Berisha apo jo Berisha nuk e duam, po ishte, PD-ja ishte e ti. Berisha në raport me Alibejn dhe Bashën ka drejt, në raport, kurse në raport me Ramen, nuk e më poshë do të me këte numre që ka, po jo, se e mini. Por e mirë ishte që kishte PD-n, siglën e vetë, shkotën zjedet, pravonte vetën, në që se nuk do fitonte, jep të dorejqe që ka premtuar dhe ikte. Këtë kemi thë, kjo është parimi. Pra, ishte mirë që të zgjidhë kjo punë nga gjykata e apelit. Gjykata e apelit futën duart politika, siç i dinë ca ambasada. Kështu që këta do i shërbejnë deri në fund zotit Rama, në mënyrën e vet.
Megjithëse prap ka një dyshim të madh zoti Rakipi që Ramësta i shërben duke u futur në zgjedhje, apo ja. Ë? Duke u futur në zgjedhje që të heqin copa të vogla kështu, tipo mishin e për Rama, në bashki. Rama i u bëri lajmërim atyre në emisionin e kaluar, ne e përdorëm atë, në qoftë se regjia mundet ta gjej, edhe pas mundet s'ka problem, por Edi Rama tha ta do të hynë si Çeço. Të gjithë do të hynë si Çeço në zgjedhje. Pra Rama i do në zgjedhje ata. Pikërisht sepse di këtë gjë, një parti ekziston për të hyrë në zgjedhje. Kaluar ha? Sepse di këtë të vërtet elementare. Një parti ekziston për të hyrë në zgjedhje. Nëse nuk Rama e bën për parime këtë. Nëse nuk hyn, më fal, më fal. Jo, jo, s'ka parim fare fare. Po jo, kjo është kam një variant tjetër, kam një strategji tjetër. Është vërtet e thjesht. Nëse nuk hyn në zgjedhje, Çeço si mbetet vetëm bistaku i cili i shkurton një gjë. Patjetër, po un kam diçka tjetër. Kur i duan më shumë ata Ramës? Sot apo 2025-ën? Tani. Dhe këtu do kalojmë. Mendoj që i duan 2025-ën. Qofse ata futen sot, qofse ata nuk futen sot, ata mbarojnë. Ata mbarojnë. Pra, pyetja ime, jo ju lutem. Pyetja këtu më këtu do ta lëty. Pra pyetja, jo jo ta sinkronizoj. Mos më ikse na pishë ide. Ma do më dëgjosh pra tani. Po. Pyetja ime është tani, apo përpiqet Basha të rikthehet për zgjedhjet e vitit 2025, por duke mos marr kosto të humbjes në zgjedhjet lokale. Ai e di që fiton sot këtu dhe kthehet sot, po kthehet 2025. Zoti Rakipi, mund vazhdoj apo jo? Me ble. Po. Pra, Ramës i duan tani jo në 2025, sepse tani në qoftë se këta nuk futen një dhe nuk futen fare, nuk i ndihmojnë Ramës në asnjë bashki. E dyta, këta po u futen prapse prap, i përdor Rama këtë rall, do dalin parti thash 10-15 sigur, mbaron misioni, kanë vdekur se nuk i mban. 2025 nuk janë këta. Po ata po vjen tani nuk janë. Nuk i le njëri fare me dalë rrugë. A mbaroj atëherë. Tercet Dajaku. Pa pyetja ime është kur ka më shumë nevojë Rama për ta, sot apo në 2025? Po në 2025 ata s'ekzistojnë fare. Tani e tani do. Jo, po se futun zgjedhjet ekzistojnë. Kthehen. Ata sido që të ndodh në 2025 nuk do të ekzistojnë. Po u futën nuk do të ekzistojnë, po s'u futën sigurisht që nuk do të ekzistojnë. Në dy rastë. Në dy rastë. Edhe unë me Abilikën. Pra, dhe kemi tani. Sigo, nëse ti nuk ekziston, nuk ka rëndësi koha. Dhe kemi tani ata mund bëjnë një punë. Oj, saktë. Tani mund bëjnë një punë. Duke mbajtur akoma këtë vrullin e marrjes vulës, futen në zgjedhjet lokale me kandidat, sepse me kandidat vendor shumë e lehtë marrësh vota se me në zgjedhjet e përgjithshme kur ke lista. Dhe aty votohet, ato janë zgjedhje politike, ata votojnë kryetarin, nuk votojnë listat. Tani ke kandidat vendor. Të dalë Ruder Bara në Tiranë, kandidat vendor, dhe le të dalë, dhe shumë mirë të dalë, do e marë vota dhe do e prish punë Belind Këllicit. Kjo nuk diskutohet. Po nëse një listë e Bashës me 14, me 36 emra në Tiranë, do votohet Basha, nuk do votohet 36 emrat. Dhe shanset që Ruder Bara të marë më shumë vota, që i bëjnë më shumë punë pësës, se sa ata 36 emrat, janë shumë mdha. Prandaj mendoj, që jo vetëm Rudi, po të gjithë kandidatët e tjerë do jenë kandidat që mund të marrë vota, dhe kandidati, kandidatura e Ruder Barës për shumë, nuk është e keqe në Tiranë, për pranimin tim. Dhe tani prish punë, në qofë se Rama arrin të marrin mbi 50 bashki, duke përdorur për dënë zyrtare, atëre ka 2025 në mbyllur, si që kështë të mbyllur 2021-in, kur mori 60 bashki. Të mbyllur, u hyri me pushtetin lokal me vete, me punojnës administratës lokale të gjithë me vete, që i përdorin fushat. Se shumë të thjesht kjo. Llogaritet i 7000 punojës të administratës vendore, të cilët të sigurojnë nga 5 vota, në llogaritet sa vota bëjnë? Shiko, ta apë në qikë më gjerë, lënësi dhe vazhdoti. I fundit i mojkanve, si që thuhet në politikën shqiptare, që erdi vetë, është Edi Rama. I fundit. Saliu në podiumet e vitit 90 me radhë, gjitha jo avangardë, dhe i fundit, si pas me e, po ja u them dhe ju, që të mësojnë në një gjimë shumë. I fundit është Edi Rama që erdi vetë. Po vetë erdi me të gjitha mënyrat i përdori. Nuk ka rëndësi mënyrat i përdori. Katapultuar ministrë. Në një sistem, a sistem, në një sistem antivlera, a ju bukrotar vetë. Nuk ka rëndësi. Në të gjitha gjatë i ka fitu me merit vetë. Nuk ka rëndësi. Me çfarë merite, çfarë karriere politike kishte bërë në 97, 98 kur u bë kryetar? Të gjitha, moj mundi gjithë. More, qoftë edhe me punë lejë në Francë, nuk isha si punë. Nuk ka rëndësi, moj burr. Po e mori moj son. Shiko. Njeriu i fundit që vjen vet me të gjitha metodat bizantine siç vin shqiptarët tani se kshu kanë ndënjur gjithë.
Saliu Pushet ka ndjekur kështu duke ngrënë të vetët. Duke i ngrënë të vetët vit pas viti. Un kam qenë afër aty kur i shikonja si hajshin me radhë ata. Ai pashko ai tjetri ai. Tereni demokratik. Dhe një minutë, jo ta mbaroj logjikën dhe vazhdo ti. Tani, shiko sa e thjeshtësh. I fundit që vjen vet, për mua, ndoshta gaboj, është Edi Rama. Të gjithë të tjerat janë emërime. Unë e vëre në studion tim kur thres njerëz dhe thon, "Ore pse sikeni them un?" Po ti pse sikën, më thot mua, që jam punë. Ju e keni parë, nuk po përmend emra tani. Po ti pse sikën, më thot mua, un jam punë. Jam në punë, më dal në punë, në punë për të fituar për ditëshmërinë, jetën time. Ai thot pse sikën vetë, sepse nuk e kupton se ai është emëruar. Pra të gjithë janë të emëruar zotëri. Dhe në çdo emërim ti mund ta flakësh, mund të tallesh me ta për çfarë duash. Rastin e fundit që ne kemi është rasti Basha. Është njëri emëruar se këtu tani lahet dhe Saliu thot, lufton Saliu me Bashën. Çfarë lufte është kjo? Janë... Kjo është luftë kokë. Edhe të zgjedhur, edhe të zgjedhur ke pyetur ti pse sikën dhe të kam thënë pse sikën. Kushtu. Po Ilirmet, ai zgjedhur është. Jo Ilirmet s'ka thënë mua. Ja. Po s'ka rëndsi. Ma dhan gruaj Ilirmet. Ke pyetur, po më edhe Monika. Po Monika është deputet tani. Nuk më kanë thënë. Para njerëz është rasti Rama, është ky. Është rasti i vetëm i njeriu që bëri karrierë nëpërmjet votës brenda partisë, se ishte parti që lejonte votën. Të bëjmë një marrëveshje bashkë. Unë nuk them mënyrën si fitoi. Deri që ka fituar vetë me meritën e tij. Pastaj gjithë ska mbaron mbyllet. A deri sa lejoi vota, pastaj kur heq zgjedhjet nga partia, siç e hoqi Rama në PS, dhe Berisha në PD, nuk ka si të ketë vetëm mënyrën. Po, pastaj mbyll veten, po vret veten. Rasti, do të thonë, rasti i Ramës është rasti i fundit ku një parti shqiptare e madhe ishte demokratike dhe kishte votë. Kush? Partia Socialiste pra, kishte demokratike dhe kishte kishte fuqi vota. Tani s'ka më fuqi vota. Dhe prandaj mbrohen, sepse ne nuk kemi më parti demokratike. Brenda me jetë demokratike. Kështu që sepse shumë vjet më parë vetë Partia Demokratike të bëri. Ata që janë të zgjedhur, edhe Berisha nuk e mendon ti që sa thotë unë jam i votuar. Po sigurisht që do jesh i votuar brenda militantëve të tu, brenda asaj reparti të ushtrisë tënde. Sepse ata të kanë parë gjithmonë si general. Generali që do ushtrinë vet mos shkatrohet, është që kur pason disfatin e parë dhe e kupton që i ka të gjithë kundër, i jep dorëqen, sepse ata nuk i dalin dot kundër generalit. Prandaj Berisha dha dorëqen, Nana dha dorëqen 2005 dhe Berisha 2013, që të jepte mundësinë dikujt tjetër të krijonte ushtrinë e vet dhe të fitonte zgjedhjet. Dhe ne sot jemi një ushtri të vjetër të shpartaluar të 2013-s që duam që do të kthej këtë. Kjo është histori tjetër. Shumë drejt. Densi si e kishe? Jo. Ka vetëm diçka për të kthyer aty ku el Zoti Lesi. Në fakt ka një lloj përçmimi të përgjithshëm ndaj njërës pjese të PD-s. Edhe pala e cila Zoti Berisha e të tjerë e shikojnë me një lloj arrogance, me një lloj megalomanie atë. Dhe besoj se është një gabim i jashtëzakonshëm që bëhet. Edhe me madhësinë e thrimës. Kush e shikon si megaloman Berisha? Berisha. Kë? Shikon palën tjetër. Palën tjetër e shikon me një lloj megalomanie dhe në të gjitha studiot shikohet thash edhe një herë me një lloj përçmimi, me një lloj nëndblevësimi. Ke idenë që pala tjetër është e fortë? Jo, un thash rëndësinë e posaçme që ka pika e fundit e ujit, e cila mbush gotën. Pa të gota po duhen shumë pika. Që të mbushet gotë. Dhe në këtë situatë. Duhen në miliona pika. Më fal. Jo, kjo është pika e fundit. Qoftë edhe pika e fundit, qoftë. Ajo do të ndryshonte ekuilibrin. Dhe në një situatë të tillë, unë do thosha që Zoti Berisha do të kishte nevojë të dëshpëruar edhe për votën e qytetarit Lulzim Basha, duke harruar historinë e tij, edhe për votën e qytetarit Egeleta Libeja. Pse më ti mendon se Berisha është për të fal, më fal. Ai do fitojë çdo mund, po ti mendon se do fitojë gjithë? Sepse pak të gjë, më fal. Pak të mënyrë, ata thjesht projektojnë humbjen e tyre, sepse harrohet në të gjithë këtë rrëmuj, harrohet që kundërshtari i tyre është Edi Rama, dhe si parti politike nuk ekzistojnë për të luajtur për vend të dytë apo për vend të tretë, po luajnë për të marrë pushtetin. Por ti po nisesh nga një hipotezë që këto votat që Zoti Berisha po i shikon me arrogancë mund të jenë të tija. Këto s'do të kur, sepse unë e shikoj që ky grupi nuk ka dashur kurrë të bashkohet dhe s'ka për të bashkuar kurrë. Ka qenë një projekt që në fillim për t'i marrë partinë ose për t'i marrë një copë të partisë. Në fakt unë po thosha diçka tjetër. Edhe njerëzit e Alibejit janë të destinuar dhe të ndëshkuar, të ndënuar gjithashtu për të hyrë në zgjedhje.
Nëse ata nuk e marrin në këto zgjedhje, në zgjedhjet lokale. Nëse ata nuk hyjnë në këto zgjedhje, ata nuk e di më janë. Por dilema e tyre është kjo. Edi Rama thotë që do të bashkohen me Berishën. Do të hyjnë në zgjedhje dhe do dalin humbës ashtu siç janë. Sigur, nëse e keni gati atë sinkronin që ju thash, ja edhe një. Sigur, mendojmë ne. Ta rifreskojmë edhe një herë situatën e kësaj. Shiko, interesat e Edi Ramës ndoshta janë emergjencë që këta të hyjnë në zgjedhje. Por jo, po flasim për interesat. Ja, ja, dëgjoj kërmisin. Edhe një herë lutem, a e keni? Mua nuk më rezulton që do ketë një parti që s'do hyjë në zgjedhje. Më rezulton e kundërta. Të gjithë do hyjnë dhe do hyjnë si çeço, sepse në zgjedhje nuk hyhet për njërin apo për tjetrin, hyhet për qytetarët. Një minut, a i thot, të mos shkëputem, thot të gjithë dojnë si qeshua. Ramës i pëlqen që pa tjetër që këta tjetë në zjeri. Po sepse ka biçaku në... Por në logaritë e Luli Bashës dhe të vetëve, kemi një moment tjetër. Duket si kur ata nuk duan të hyjnë në zjeri. Po pra, ata janë në dilemën e madhe. Po të hyjnë në zjeri. Dhe unë bashkoj me këtë që thot se amin. Më falë, të gjitha projekcionet i nxjerrin humbës, i nxjerrin një minorancë, por edhe kjo minorancë është e rëndësishme. Është një lloj si në një reaksion bërthamor. Dy gjysma bëjnë reaksionin, pra mund të shkojnë në pushtet. Ndërkohë që dilema e tyre nuk përfundon këtu, sepse është edhe ajo tjetra. Nëse ata nuk hyjnë në zgjedhje, askush nga ata njerëz që vazhdojnë të jenë me ta, nuk shojnë më asë një arsye pëse do t'jenë. Zoti Lesi. Sepse bie thelbi eksistencës së këti projekti politik, le të themi. Edhe divorci tyre përfundimtar, me emër tjetër, me seli tjetër, me flamur tjetër, apo qoftë edhe me të njëtën sigël, ndaj partisë tjetër demokratike, do t'ishtë edhe më i pamundur. Zoti Lesi, mendon që eksiston dhe një shansë, se ti ke parë politikën për 3 vjetë e ca vjetë, i lashtë, edhe ti dhe unë, i lashtë jemi këtu. Mendojnë që Lulzim Basha mund të rikëthejët si lider opozitesën, që nuk ndodhë të tërë. Për shumë në djesë pas, bashkin finu në morë në një helikopter, po luan dhe me e tavullë, që? Në një lokatë dhe e bën kryeministra, dhe u bën një rëndësishme. Shiko, këtu që nuk ndodhë, këtu, ose e merë nga ushtarak, ish general, ose e merë kolonel, e merë ke parti që presidentet e Shqipëris nja 4-5 kanë qenë ushtarak, më falë, që të ushtarak, ushtarak të niveleve të ndryshme. Këtu të një ndodhin gjera shumë të qudiqme. Këtu endra, edhe pastru, si qikojnë endra që mund t'je në dikur kryeministra, zë nësë kryeministra. Edhe prezident. Tani ti, Luli Basha, mendojnë që mos ndëroja i ti, mos mendojnë që do këthejt dhe i prapë. Dhe për vitin 2005, ti mendojnë që mund të këthejt Luli Basha prapë lider i opozitës. Juli, këtu kemi parë në këto vite që luan tragedi, komedi si duash me rë, të gjithu e bashkë në politikë. Unë gjykoj që Basha ka mbaruar misionin e ti, nuk ka asë një shansë për të këthyrë. Nuk vjen do të thodi. Nuk besoj, me një logikë normale, dhe thëmë të shime. Sikur të thot dhe Amerika për shumë të vilu. Sikur Amerika vetë të thot të vilu Luli Basha. Nuk ka Amerikë që e këthenë se ka humër gjithë lojnë e vetë. Besoj që nuk ka shansë për të rikëthyrë. Po të ishe për të rikëthyrë, falë, unë e thash një studio diku pa për me ndëmërin, që më pytën për këte, paka shumë për këte qëndëse, në që se tani e mori PD-ja, pra gjukata apelit dja dha Luli Basha, se Luli Basha mori paka shumë në emrin e ti, Luli Basha du të kthej, pa tjetët merte fushatë në drejtimit të hytën në betej. Që se është, a more vendimit gjukatës apelit, të dhanë me emrin tënë, me atë vërtetim që është Luli Basha, delë aty për balësh, delë në aty, në fushatë, do të arrahin në demokratës, se ka demokratë që janë militantë, në tonë mos qeshë në tonë, se këtë të jakur në ca zonë. Por ama, lideri i merë parasysh gjitha, të judur ekipi kam përgjuar para një vitë sa i kusur, apo jo, Juli, që kur je lider opozite, për balë një regjimi, kur thua regjim, merë për sipër, pra lider, që dalish lider opozitës, të arrestosh, të vritësh, ose të fitosh. Kjo është Shqipëria, po jo. Kështu që në këtë rast, për mua Basha, me këtë vitim gjykate, edhe se e minjë këtë mendim ka, duhet kështë dalë me njëherë. Jo për pritë firmen e kelet Alibejt, Alibejt e qonë të ku ishte 2-3% dhe dilë të vetë fushatë.
sa fitote se ti unë, pasaj arrisi. Një nga shqiptarë që beton në Angli me shkruan, duke ardhëm Shqipërinë sot me thotë erdi vula, iku vula, o zot, në qa vëndu ula, aksidente, vrasje, vdekje për ditë, a asnjë nuk lëmi janë me thonë, hajde të votoshtat. Ka vetëm një keq kuptim, në një vënd normal, kryetari opozitës duhet jetë si Virgjireshat. Kanë vetëm një shansë, njëre provojnë. Këtu ke ne është për jashtim. E provon dy erë kryetari opozitës. Humbi erën e parë, erën e... E provon prapë tre erë, duhet. Duhet të hikë, nuk duhet të qohet në rëmënd. Kryetari. Sepse posti i kryetarit opozitës. Po e në te duke latë, sali u të ikë të këtë? Pavarësisht... Me salë quash. Edhe me tre nuk quash për po temë. Nuk quash dhe me tre? Po jo, përse ka ndryshu. Po. Po pse me në këshu mëse po flasë seriosisht. Tani... Se mos keq kuptat. Do me thënë në të basha, thonë ju... Jo, e kam vjallën këtu. Zotë i se jamini nuk vjenë më lider, vetëm po... Jo, ja. Po thotë Saliu prapa, ajde lider. Du të kemi parasysh një gjë. Sepse shko që po të themi në sot. Zotë i Nikolë, serios, më serios, ju lutem, që bashkë me Zotin Lenci, se që hapë gjera që unë bërë seriositetin. Unë po them edhe njëherë, kryetari i opozitës, dhe me thënë, ka vetëm të lejë shansi. Ka vetëm të lejë shansi. Ka vetëm të lejë shansi. O i pari, që do të thotë kryeministër, o asgjë. Që është e tjilë? Ne kur analizojmë opozitën, harrojmë një fakt shumë të rëndësishëm. Zoti Basha ka pasur shansën dhe ka detuar fushata dhe ka humbur kryesisht për fajin e tij, të ekipit vet. Pra nuk është se ne po flasim për një hero që Befas na ka nxjerrë jashtë loje për diçka dhe tani vetëm të vi heroi dhe të kthehet, se ka qenë fitues. Si futbollist për shembull. Zoti Berisha josh militantët e Partisë Demokratike me këtë gjë, sepse unë ju kam sjellë pushtet dhe ka një pjesë e madhe gjithë mbështetjes Berishës që e kanë bindje që Zoti Berisha i sjell pushtet. Kurse në rastin e Zotit Bashat nuk ka bindje askush që mund ta sjellin pushtet. Pra unë nuk e di se përveç se si mund të vi nuk e di, se ka të bëjë me mbështetjen e votimit, po supozojmë se u gjen një mekanizëm që të kthehet. Po kush do të besojë që ky udhëheqje do t'i çojë drejt fitores? E beson njëri? Asnjë shansë. Një udhëheqje si nuk çon drejt fitores si kryetari i opozitës, më duket se është i mbaruar. Po atëherë ai dashka vulën pastaj veri atë. Jo, ne harrojmë njërin e tjetrin. Se me të vulën mund të shtyshë edhe bëjë. Unë mendoj që ata janë të rinë në moshë të gjithë, janë shumë të rinj. Po, politikisht janë shumë të rinj në moshë. Ata duan të mbeten deputetë të presin, sepse ti qëndron në politikë dhe politika të sjell shumë rrethana dhe nesër pas nesër do të vinë kohë, por qëllimi i tyre imediat është 2025-ën ka qëllim të bëhen deputet. Çfarë do ishte? Ka që kanë. Se ua kemi thënë, do ishte shumë normale që ata të rinj të presin. Të mbeten ideve të tyre, bindjeve të tyre, që Berisha duhet të ikë dhe që PD-ja duhet të reformohet. Të presin të vëdhe. Po të presin bënda Partisë Demokratike, jo duke quar në gjyqë Partinë Demokratike dhe duke rëmbyer vullën. Që ose ta do pranonin realitetin në Partinë Demokratike dhe do rinin në si kundërshtat Berishës brënda partisë, do vindit pa tjetër një moment që do thoshin njerëzit që Berisha nuk por asjel do të pushtet, mos kishin drejt këta dhe mund të ktheheshin atyre. Mund mos i ktheheshin do mos do shmërish në Ruzim Bashës, por edhe Ruzim Bashës mund të ktheheshin. Por do vindit këtë momentin, ndërsa duke ikur nga partia, duke dëmtuar këshu partinë, ata s'kanë masi shansë të rikuperojnë. Sepse ata janë në fund fare, por shënërojnë dhe alibia e Berishës që fëse unë bezjerit. Shikon, në qëfëse Berisha unë bezjerit, tani do thotë, kush është faj, ja, këta që bërë penjët e ramë. Kërë bërë logo, pas simbol me shikon. Sepse Mosaro këtë gjë, ata duan të bënë deputet, vetë. Kjo, se ne kujtojmë se ata duan të fitojnë zgjedhjet. Jo, jo, ata duan të deputet 2025. Janë tre persona, Zoti Alibeaj, Zoti Bardhi, Zoti Basha, për ta mbajtur gjallë karrierën e tyre kanë vetëm një mundësi, të bëhen deputet 2025. Su bën deputet mbaruan. Pse ka luftë ata? Ata janë do bën deputet. Kemë një merë Dirama i bën deputet. Me një parti të vogël. Me një parti të vogël. Kujtohet i ka zotë Islami që kanë këtë. Me një parti të vogël. Me një parti që merr 5-6%, me një parti të vogël, me një cop të vogël. Ata duan të mbajnë një cop, nuk duan, ata e dinë që nuk e marrin dot PD-n. Po duan të mbajnë emrin dhe të marrin një cop. Nga e cila mund të dalin 3-4 deputet, e cila nuk është gjë e parësysh. Zoti Nikolë, copa është ky vend tani, hey. 3-4 deputet. Sopa, absolutisht. Rëmbejnë sopa të ndryshme. Kam koment pas Lorenci që foli, nuk kam koment. Tani, deri tani kemi mësuam emrat e kandidatëve të Partisë Demokratike të Sali Berishës. Në disa prej kandidatëve, kemi shfaqur, kandidat ta, shumë në shfaqim një kandidat të Librazhit,
Që uronte ai, si Amin e Peti, uronte dhe Shën Valentin. Po, di kesa ai ka bërë atë me një me një kandidat më ndjen. Po nuk po thash, nuk po. Jo, jo, për atë ju vjen të akuzuar sepse nuk e besonin njerëzit që ishte reale. Po ju më konfirmuat që ishte ndryshe. Jo, tani ai është. Po video nuk është reale. Në rregull, më. Gjithë më prapë ta shikoj ky se. E kohë me Gazbar. Po them edhe një herë, unë të besoj. Çka? Po gjë, unë prej, jo, po unë ndjen njerëz ta përdorin. Jo motiv, nuk përdorin gjëne apo. Okej. Por ai është njëri publik, të ka të ka uruar Shën Valentinin dhe tyrë. Dhe duhet të kesh respekt. Po mbase se ky s'ka s'ka respekt. Po ka njerëz që urrin në ditën e dashurisë. Nuk ka rëndësi mo zotri. Çuve do nxjerr. Ti e di këtë. Nxjerr, nxjerr. Falso. Prit, tash. Ky është zotri, kandidat kryetari i partisë Liberalit. Më fal. Yndi unë të besoj. Ja ta flas, ja ta flas vet. Jepi zë. Gëzuar Shën Valentinin. Ditën e madhe të dashurisë. Respektit, vlerave dhe integritetit të mbarë shoqërisë. Unë dua t'ju uroj, kalofshi sa më bukur sot, dhuroni dashuri, respekt, se vetëm kështu ne do t'i japim njëri tjetrit mirësinë e zemrës, dashurinë e shpirtit dhe vlerat për të cilat ne bashkëftojmë me njëri tjetrin. Por sot Librazhdi ka edhe një fest tjetër. Partia Demokratike mbush 32 vjet. Kujtoj me respekt dhe për ulem para tyre të gjithë ata që nuk jetojnë sot, por kanë dhënë shpirtin dhe zemrën për forcën e lirisë, progresit, vlerave të mbarë shoqërisë. Uroj militantët e kësaj force politike të cilët e mbajnë gjatë, punojnë dhe kontribuojnë për të pa asnjë interes. Dua gjithashtu të fokusohem te intelektualët që kanë mbështetur, kanë bërë platforma, programe për këtë forcë politike në këto 38 vjet dhe asnjëherë nuk janë tutur nga presionet, nga shantazhet, apo edhe kur janë mërzitur nga brenda kësaj force politike, pasi si faktor kontributor nuk kanë marrë hakun dhe meritën e duhur. Pra kanë qëndruar stoik në bindjen e tyre, në misionin e tyre dhe kauzën për të cilën ata janë atashuar pranë kësaj force politike. Gjithashtu uroj dhe vlerësoj. Jo se se besove, ura për ty. Jo unë moret, nuk e, jo se nuk e besova unë, por dhe gjë sa e rëndësishme është. Ju lutem, më fal, më fal. Ja mbyll atë, a krijuat bindje? Sidomos Lorenz krijove bindje. Ore unë besoj që Nikol krijove bindje se këta e krijuan që në fillim ndaj ndërpreva shpejtun. Ky është i partisë Alibe. Unë besoj në kandidati kryetari i partisë, Zotin Rakipin dhe kandidati për kryetar bashkisë. Zotin Rakipin. Për Alibe. Po. Unë besoj që ju jeni dhe emisioni juaj është real në gjithçka. Po pra. Po problemi që tani del është pak më ndërlikuar se kaq. Pjesa e parë e deklarimit të zotrisë ishte normale. Po në një vend ku flitet, më fal, në një vend ku flitet tërë ditën për urrëtitjen. Po ky është i partisë opozitës, më thonë. Si do të thonë? Në një vend ku jetojnë ata në paqe aty se vendi vogël i bëshin. E di pse u bëri përshtypje të tjerëve ulli. Se në një vend që flitet gjithë ditën për urrëtitjen, ku është mitizuar urrëtitja, të flitet për dashurinë, siç folja ai me sinqeritet. Kush e shau mo zotri, ti nuk e besove unë ta shfaqja. Tani, ti ikim nga këta. Është një nga kandidatët. Dakor. Domethënë, ata do shfaqin dhe kandidat të tjerë. Po, ky është një nga kandidatët. Tani, jemi mësuar për emrat e kandidatëve të Berishës dhe disa prej me që ai kishte primaret dhe disa prej kandidatëve socialist. Fare shkurt, ku mendoni se do të jetë gara më fort? Mes këtyre palëve. Në Durrës, besoj. Durrësi. Durrës, në skujt palë. Salim Berishës dhe... Doktorit dhe... Alan Zobozitare dhe socialiste. Ta që të në shtyrë. Besoj Durrësi, abe. Me Iglicare. Jo, vazhdojnë se... Jo, si e njefësi. Do bim këshu me... Jo, më me thonë... Do marim me këto bashkit kryesore, apo të thejnë një bashki vetëm këshu edhe... Kryesoret. Jo, se për mua gara do jetë në gjitha zonët, do jetë shumë e fort. Ja, është për tua. Të paktën nga Shqipëria mesme dhe në Veri. Shkodra po. Shkodra do pyesja më e veçantë. Që pavarësisht se është gjithmonë ka votuar Partia Demokratike, duket që këtë herë Partia Socialiste do ta marrë Shkodrën dhe po investon.
Por Shqipëria e Mesme do të jenë të treja bashkitë e Shqipërisë mesme. Ne kemi parë tu liderët e opozitës që kanë thënë gjithë që në Shqipërinë e Mesme këta do luftojnë për të treja bashkitë. Kështu që ne kemi Elbasan, Tiranë, Durrës për të treja bashkitë kryesore të Shqipërisë mesme. Edhe Elbasan, Luçano Boçi me këtë Latjan është një garë nuk është e lehtë për të fituar nga Latja. Tirana do jetë një më shumë se sa kandidatët, do jetë angazhimi i opozitës, sepse po të fitojë Tirana është shumë simbolike. Në këtë plan të janë dhe zgjidhje politike. Sigurisht. Parë në këtë këndvështrim është shumë simbolike. Jo e pat sot se si u hap fushata e Tiranës, që hapi Velia me Ramën, me një fest madhështore me gjithë ato detaje të tjera, që duket që ata kanë marrë shumë seriozisht Tiranën. E kanë marrë seriozisht thotë. Në fakt, po sigurisht. Nëse dhe ju mendoni që ose Alin Çori për shkakun kandidon Tiranë. Nuk është aqë letë për votat e majta të mos shkojnë të rinë. Do të kandidojë, unë do të kemë një intervistë. Nga ana tjetër, që ose ka e ndonë Rudi Erbara në Tiranë. E kam një intervistë dhe a i të tjartë, një pjesë e votave të djafta, që mund mos jetë të pëdës vetëm, po edhe të pëdës, po edhe të djaftët që e gjemë dhe kanë gjithu gjithmonë pa përfajsuar të pëdëja, ishë përndjekur pronare të tjere, mund të japi Rudi Erbara votat. Pra, ne duhet shojmë njërë të shpalosje e gjithë kandidaturave, po unë besoj që tretë Shqipërinë e Mesme, bashkitë e Shqipërisë e Mesme, do jenë beteja me madhe opozitës. Kandidatët nuk janë këqinjë për të bërë beteje madhe. Qartë, jo, sigurisht. Borçi është kandidat shumë i fortë, i Durrësit... Edhe Cara, së shikejsh. Cara është shumë kandidat... Edhe Tiranë. Edhe Belindje, sigurisht. Se nuk është ngarkuar me mëkatet dhe me problematikat. Atere, po Shkodra... Po më shtot dhe Shkodrën. Se në Shkodrë, për shumë, eksiston një... Partia Socialiste po përpikjet dhe po intensifikohet aty për të fitu Shkodrën. Bile dhej në luft bandash, si që da kemi ne, në të ejnëtën që vjen, një program, do kemi aty një gjera të rëndësishme. Për arsyet të ndryshme, dy qytetet më të rëndësishme në këto zjedhe, sepse të tjerat më njënë se nuk do të kenë histori, janë pikrish Durrësi dhe Shkodra. Dhe ndoshta është edhe një nga ato momente ku mund të ketë edhe një rokat të mundshme me syre. Për arsye të forcave dhe faktorve elektoral në të dyja palët. Qoftë në Durrës, qoftë në Shkodër. Pjesa tjetër pastaj nuk ka histori, besoj. Nuk ka histori në Tiranë. Në Tiranë nuk ka zgjedhje thjesht për Tiranën, po ka zgjedhje për Edi Rama, sepse Edi Rama di që legitimiteti moral i pushtetit të tij kryesisht buron nga Tirana, pavarësisht se përfituesi kryesor i këtij pushteti është një nga personazhet më të rëndësishëm të Partisë Socialiste, që është Erjon Veliaj. Qartë. Njëriu i cili si rrallë të tjerë, ndoshta si Berisha apo Rama dhe pak të tjerë, arrin të krijoj galvanizim të opinionit publik, e duan ose urren, e ngren lart ose e groposin poshtë. Vetëm këta tre ose katër personazhe gjithsej në Shqipëri arrin ta bëjnë një gjë të tillë. Në Elbasan, pavarësisht se duket sikur opozita hyn e bashkuar, ka probleme të tjera. Ka probleme të tjera në kohezionin e opozitës. Mund ju jap si lajm një gjë të tillë, sepse në zgjedhjet e vazhdueshme Elbasani duket që kishte edhe një aktor tjetër goxha të rëndësishëm atje, elektoral, një faktor. Jo, një faktor elektoral shumë të rëndësishëm që ishin grupe kriminale me shumë gjasa kësaj radhe. Grupet kriminale që njëra palë në bështese, njërën palë, pala tjetër në bështese, pala tjetër, kësaj radhe janë të tërhequr dhe do të ketë një distancim nga ta, por janë faktor të tjerë elektoral, qoftë partije është Zotit Idrizi, qoftë ndikimi i një faktori tjetër lokal që është në një prej bashkive të qarkut, qofte dhe thashe dhe njërë mungesa e koezionit të opozitës. Gjithë unë nuk shikoj të papritura, por në mënyrë paradoksale, në të gdhirë të datës 15 maj, ne mund të themi me sigurit të plotë që opozita shqiptare. Unë mendoj, për të pasit kalën të Nikola, po? Unë vetëm i feli. Që në 15 maj, opozita shqiptare ka korur një sukses spektakolar.
edhe sikur vetëm bashkimi e Roskovecit të marr, sepse s'ka asnjë është shumë fish i zeros që ka marr. Po sepse largimi. Dhe ne duhet të kuptojmë, pavarësisht se duke jetuar. Mamore, këtë do të them. Pavarësisht se duke jetuar të përditshmen, ne na duket sikur Shqipëria është zi e mëzi, një lloj si një agjenci funerale. Shikoni edhe politika, pavarësisht me grahma të pafundme, me halle të pafundme, ka një progres të cilin duhet ta shikojmë. Shikoni diferencën me 4 vjet më përpara. Sot askush nuk e diskuton bojkotin. Sot gjithkush kupton që në fund fare, në fund të gjitha llogarive, vota mbetet instrumenti i vetëm që demokracia jep për të përsosur vetveten. Dhe kur nuk blihet gjitha rrethanat, nuk zëvendësohet. Po vota ajo s'quhet apo jo? Nuk zëvendësohet. Temë gjatë kjo, temë gjatë. Një minutë. Nuk zëvendësohet me asgjë tjetër. Edhe e deformuar, edhe e frakturuar, edhe e vjedhur, edhe e gravitur, edhe e shitur, edhe e blerë, edhe e hedhur në bursë, prap mbetet vetëm ajo. Kur vjedhja nuk kthehet në, si që kthehet arbitri në protagonist, vota ylli... Kur blerja nuk kthehet në protagonist... Ylli, në demokraci, vota, po bëj një krasim, është si nëna. Në demokraci? Edhe nëse nëna është ashtu, prap nuk i dhe të porë, se është në nga prap të e shkurë, edhe se është. Okej, atere. Yli. Nikol, si e mendon të anë i këti kje? Surpriza këture zjedhe, mendoj që do jetë Shkodra dhe Durrësi. Paka shumë duke vazhdur idejën e Lorencit, kam përshtypjen se Shkodra, në që se merët nga PSO, merët këtë herë, ose se merët për 100 vjetë arshëm, pra, e në gjitha shansën. Duke parë dhe mekanizmin e... Teke e di Ramës. Jo, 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 duke... Teke Ramës e ka fiksim për ta marrë Shkodrën për arsye politike, prestigje, tjere, tjere, për të futur në Shkodrën. I tekur, këtë ta marrë Shkodrën, dhe që... Ja, fiksuar për ta marrë dhe... Arsye nuk ka, se mund. Jo, është bashki kryesore, nuk është bashki e përëndësishme. Ore, nuk ka arsye, nuk ka potencial për ta marrë. I duhet një tela, jo, Yli, i duhet një tela, jo... Rama mund dojtë i marrë Italinë, ore. Jo, jo, më falj. Shkodra i duhet... Milanon, po nuk e mërdot. I duhet pa tjetër Ramës dhe... Dhe si sfidë personale, politikë. Lorenci, Shkodra o mërët të rralë për të arpërësis, ose mërës njërë, sepse janë gjithë mekanizmat edhe elektoral, po të shojsh e gronë qële nuk është faktori voglë. Partia të ndoshit nuk është faktori voglë. Kandidati që... Apo, të po i tosha unë... Benet Beci që është... Jo, që ka shumë njohje dhe shumë lidhe me të djathë nga pjesa djathë. A groni thua ti që për kjo është një mercenarizm, për kjo është blerje e votë. Tani nuk po diskutojmë blerje, për po them rezultatin, ti deshe rezultatin. Kush nga faktorët 2022? Urdo? Kush në 2022 dhe para i vidi? Kush? A gronë qela me këtë Tom Dosh. Sepse në këtë kra kanë qenë ata. Kush? Edhe në 2022. Jo, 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 agroni. Po mirë, Shkodra o fitohet të rallë, o fitohet asë njëherë tjetër. Nga Durrësi. Nga PSO-ja. Ndërsa Durrësi... Ndërsa Durrësi... Po ishte dhe 10 përçarje. Po ishte përçarje. Po nuk pati shiko, ajo... Shiko, në Shkodër... Po ti ishte votues në Shkodër... Ishte më keq vjetë. Ta kishte shpinë në Parruca, po në Qabije... Në zgjedhjet e marsit 2022, edhe Edi Rama dhe votonte për kandidatin e Zotit Berisha. Ishte taktike Edi Ramës, po ti? Që të rrisë të berishin, po lere se këto e në lotaj që i bëjnë betat. Këshu dhe mund, këshu e me ndojë. Ata vazhdojë, edhe një minut. Jo, po së do zjetëm shumë, ha? E dyta këture zjetë dhe do jetë që opozita për herë të parë, pas 2019-ës, do të marri në Këshilla Bashkiak për qinë e surprizë. Për Këshilla Bashkiak. Për kryetaret, nuk besoj që ka një surprizë madhe, por për Këshillat Bashkiak do marrë. E, kjo është, kjo është. Kjo është shumë shkurt. Ky është projekcion, Yli, më falj. Nuk them tre gjëra. Shkurt, sepse s'kemi. Të futë një element tjetër para se ti i kësi konkluzion këtë. Nëse më lejo. Jo, më jo, po them... Futë një element tjetër. Kjo është surpriza. Socialistët do të marrin majorancën absolute të bashkive, ndërko që votat në proporcional për Këshillar Bashkiak do t'jenë krejt tjetër gjë. Do të regojnë një Shqipëri krejt tjetër. Vlerë politike. Më qarë vlerë e ka. Asë administrative. Mund të bëjnë komendë. Ka vlerë, ka vlerë sa Këshilli Bashkiake të blokon bugjetet gjitha. Kalon pa emiratuar në bugjetet blokon. Ka bugjetet këtu më këtu...
Po çfarë do parlament po do po flet për Kanadan ti kështu? Ja, është parlament. Ke gabim. Ajo si parlament është një imitim idiot i parlamentit. Po, jamini. Kam duhet të them dy gjëra për Tiranën dhe Durrësin. Ne harrojmë një fakt që Tirana dhe Durrësi ka një rëndësi jetike për këtë sistem ekonomik që ka zoti Rama dhe që ka qeveria. Në Tiranë dhe në Durrës ka projekte miliarda eurosh të ndërtimesh. Në Durrës kemi portin e Durrësit, ku do hidhen miliarda dhe do të hidhen dhe aty do jenë do merret vesh shumë shpejt do jenë biznesmen shqiptar, nuk ka të huaj, nuk ka alabar. Të kesh kryetar bashkie të opozitës e ndërlikon këtë projekt që ka zoti. Shumë, shumë. Prandaj un them që zoti Rama do luftoj në Tiranë dhe në Durrës, nuk do luftoj politikisht. Zoti Rama është i detyruar për të shpëtuar. Të luftoj më shumë në Durrës se në Shkodër. Unë nuk po them se do fitoj, po them është i detyruar që të luftoj për të shpëtuar sistemin e vet. Në Tiranë janë në ndërtime sipër dhe janë do fillojnë ndërtim, do ndërtohet gjithë liçeni. Janë miliarda euro të krimit, të korrupsionit do pastrohet. Do gjithë liçeni do ndërtohet. Tiranë, Tiranë. Jeni vetë. Gjithë liçeni do ndërtohet. Tiranën. Nëse PS-ja merr mandat. Po liçeni ti shtyr këtu. Nëse i shtyr këtu apo liçeni. Nëse brenda qendrës, më fal, vetëm një sekond. Brenda qendrës Tiranës do janë dy kulla 61 kate që janë gati. Atëre. Plani i zotit Rama është të ndërtoj komplet planin liçenin. Nga Juvenilia e deri sipër do ndërtohet të gjitha, ndërtohet dhe pjesa këtej përballë ekonomikut. Gjithë ajo pjesa do ndërtohet nga gjitha anët. Mbrapa teatrit të operës do ndërtohet. Pra ka një aty ka një projekt konkret, jo teorik. Ka një konkret një projekt konkret, edhe me emra investitorësh, edhe me projekte, do fillon ndërtohet nga kinostudio, do bën ndërtesa të mëdha kudo. Dhe ju mendoni që zoti Rama do bëj lojë të ndeshme politike, ai do ta shpëtojë këto miliarda, sepse nga këto miliarda euro ndërtime, të cilat kryesisht vinë nga pastrimi i parave të krimit të korrupsionit, varet komplet 2025 dhe varet komplet ekzistenca e Shqipërisë. Shqipëria po mos ketë sot para të krimit, nuk prodhon asgjë. Rënohet ka vetëm borxh para krimit dhe çfarë dërgojnë familjarët si dërgesa. Tani ne jemi gazetar dhe moralisht nuk na thuhet, nuk duhet ta themi këtë gjë, po ndoshta edhe le do të duam këtu. Po pastaj ai që bota këtu ndërtuar. Ai që merr ja pra ky është problemi. Prit, mund tani të tas 1 minutë, tani jo këtë SL. Fal, fal. Po këtu nuk e lë. Për mua Tirana qoftë të mbyllur. Nuk ka kandidaturë opozitat që mund ta rivalizojë, se mbyllur. Nuk do të hyj për të Durrësi, për të Durrësi flasim. Ja 1 minutë. Indi Cara është i fuqishëm. Nuk po, nuk e hoq Jerion Velinkun, po thotë një tjetër. Po thot gjë tjetër më. Unë nuk po them nuk po diskutoj kandidatët, unë po them ka një interes projekt ekonomik qeveria me cilën bazohet sot. Dhe ky është i tillë, ndërtimi. Dhe në këto 2 vjete me shpresë do marrë 2025-ën, ka një plan të qartë, do ndërtohet të gjithë Tirana, do ndërtohet të gjithë Bregdeti. Nga Shëngjini deri në Himar do bën vetëm rizorte dhe ato janë të ndara tani dhe kanë filluar ndërtohen. Pra është një plan ekonomik. Po urzua ky plan ekonomik që Durrësi dhe Tirana janë thelbi i këtij plan ekonomik, rrëzohet qeveria, rrëzohet gjithë sistemi jon që kemi sot. Tani, a është ky sistem i durr apo sistem skandaloz? Nuk ngrihet mbi themelet e një gradacele, sa do të qoftë ajo, qoftë 61, qoftë 610 kate. Edhe njëherë si nuk ngrihet mbi themelet e një gradacele, një qeverisje. Po më çfarë është qeverisja sot? Po jo. E ngritur? Po jo. Mbi inovacionin? Po jo, jo, jo. Mbi investimet e huaja? Po se do jepë. Mbi investimet e huaja? Po e di çka ka kjo qeveri? Tre leje ndërtimit. Le të them diçka. E di çka ka ndodhur te qeveri? Shikoj. Sot që ne flasim, ke dy ndërtesa të mëdha në Tiranë që po shtojnë kate. Po mirë. Janë të dukshme gjithë Tirana, po shtojnë kate. Po shtojnë dhe anash. Jo vetëm po hapin themele, po ndërtojnë, por ato që kanë ndërtuar, i kanë ndërtuar të shkurtra dhe tani po i shtojnë anash, i shtojnë sipër. Dhe ti më thua që nuk është ky model ekonomik? Jo, unë s'po them që nuk është ky modeli ekonomik. Për disa para hidhen në ndërtim në Tiranë miliarda. Por unë po të them që e parë në këtë mënyrë është thjesht zoj në mënyrë ekstreme. Unë nuk po thjesht zoj, po të them një fakt të tillë. Do me thënë, Rama kërkon të jetë në pushtet dhe kërkon të marë Tiranën me domosdo, sepse ka për të ndërtuar dy kullat të tjera në qëndër. Miliarda euro investime. Jo, dy kulla jo, miliarda euro investime. Sa po flisë për jashtë është gjithë projekti ke Garda i cili do ndërtohet gjithë aty, gjithë projekti këtu ke Juvenilia deri këtej që do ndërtohet. Është balla e ligut do ndërtohet, është mbrapa pallatit të operës që do ndërtohet. Domethënë ke ndërtime këtu, ke kinostudio do ndërtohet, do bën ndërtesa të mëdha. Pra këtu ka një projekt ekonomik. Ambasada ruse, të ishte ambasada ruse. Kudo? Ishte ambasada ruse që vonë çlirimi i Ukrainës rrugës së emrit, heronjtë e Ukrainës. Do ndërtohet aty, lart. Iku ambasada ruse, dhe nuk e di ma e vunë emrin e eronjtë Ukrajinës si ti këta ambasada ruse se kanë kullën gati, apo e bëm për
Se kështu e bën këta. Jo, ata e bëjnë edhe këto ndërtimet, më. Do prishin ndërtimet e vjetra. Pra, edhe ti do të bëni për të prishur ndërtimet e vjetra nga 3-4 deri në 4. Qeveri. Po sigurisht. Kam qenë komplet për bashkë. Por ajo që duat do ke don bosku kur ndodhi krimi do ndërtohet të tetë don bosku. Një minutë. Është edhe opozita është në lojë, ose është vetëm Edirama, se dakord. Po natyrisht. Edirama ka një plan. Po opozita s'ka një plan. E thën me një opozitë. Do të tav këtë Tiranë do të. Edhe opozita e Vulës ka planin më të lartë në këtë pikë pamje kam dëgjuar. Jo, kam fjalë, ka një plan që mos e lejoj. Se e thën në këtë moment. Jo. Që të bëhet ortak, jo. Marr pjesën. Duket se të hedhësh beton, të vesh tulla njëra mbi tjetra është krim. Jo, më jo. Kushta, krim është nëse bën para të krimit, se bën me punë të ndeshme. Me kredi bankare është krim. Kur kriminalet më dhënë të gjithë botës, ndërtojnë mes Tiranës është krim. Cilët janë kriminalet më të gjithë botës? Trafiku po. Ja po ta them unë pra. Grupet kriminale shqiptare trafikojnë në gjithë botën, nga Ekuadori ne për të kemi folur kemi 2 muaj. E marrin në Ekuadori, çon në Holland. Nuk është vetëm kjo, më. Po çfarë është? Një malce është e përbër nga koka, nga këmbë, nuk është vetëm bishti. Po nuk e kuptoj. Ka disa eleme. Janë edhe këta. Unë të them rëndësishëm. 50% e ekonomisë shqiptare sot është ekonomi i zezë. Tim tuam mua macja në fund. Jo këtu nuk do të vazhdoj. Herët aq më mirë. Zoti Ilias, zoti. Jo po na kriminalizon kjo pjesë. Para e episit që thuat i bijem dakord, na bën të gjithëve më të varfër. Jo, keni ide të ndryshme për këtë. Jo, në këtë pikë jemi ndjenjë. Mbajini këto për vete këtë radhë. Në këtë pikë. Herën tjetër do të shëllojmë te. Ne bijem dakord ne. Mbajini këtë. Jo tani mbylli këtë ide. Futen kokë, kam një mikun tim, unë që më pyeti njërë për idenë, që është ideja ta? E unë e shpjegohë. Po unë e pas kam patur që i vogër ta. Edhe filloj të trekon të idenë. Po e ka thënë, e ke ke Balzaku. I tha, që është për onë dhajta? Që stua ti ke Balzaku? Që stua i thot ke Balzaku? Që stua ti ke... është Molieri. Ke Molieri, më falë, ke Molieri. Që stua ti pas e folur të rjetën e prozë, i shpjegohë që është prozë. Unë kam që të rjetën prozator, Po më ka ndodhë mua, po nuk e them bimë. Tani, kam dhe një pyetje fare, që do më thoni fare shkurtë, se ndoshta e kam konstatim të gabuar... Vetëm jo me emra, që ta japim shkurt. Po me emra e shkurtë. Okay. Ndoshta e kam të gabuar, dhe po kërkojnë ndihmën dy njerëz të mençur të ditur, analistë, gazetarë. Edhe kërkojnë ndihmën tuaj dhe kthillojmë dhe unë pak. Tani, nuk ka vetëm një përpjekje të forcave të reja për tyre, se tani këta janë aty. Flamur, ky, më falni, A grand duka që e kemi remike të gjitha, Fatmir me Diu, tjetër, Italin, tjetër. Partitë vogla janë gjithmonë ato aty. Ka vetëm një përpjekje të forcave të tjera, por atë të gjithë duan të pengojnë. Unë e thres shpesh në studio për këtë arsye. Bile edhe media i bën një blok të madh, se ai flet diçka. Do ta kem unë, e kisha herën e kaluar, do ta kem edhe ditën e anë që vjen tjetër, dhe ai do më tregojë aty vetë për oligarkët. Do i pyeta me, do ta pyes me emrin. Ora oligarkët se këtu kisha një tjetër për oligarkët, Alin Qori. Kisha një tjetër unë dhe më tha, "Kë provokon ti ta?" Të përgjigjë ku ti thua? Njëri për zemrën tikë ishte këtu. Kë provokon ti me emrin? Kur i kërkova unë sa thua emrat e oligarkëve këtë. Kë provokon ti? Çfarë them me atë? Prit. Tani këtë njeri, Alin Qorin nuk duan ta pranojnë. Bile dhe Celibashi që duket një djalë buri ndershëm kështu të gjitha. Nuk e pranoj, që kishe precedentin e pranimit të bindjes demokratike. Si e mendoni ju tani, mos e kam unë gabim? Apo, cilë është e pyetja? Alin Qorin, pse nuk e duan ta pranojnë këtë? Unë mendoj që Alin Qori, për specifikën që ka, të rregjë vota nga e majta. E para, e dyta është, bërë një fushat, që dhe problemi kryesor që kanë me Alin Qorin qeveria, ndoshta dhe opozita dhe riku është, nuk është sa vota do marri, se këtu do marri. E kje problemi madhë. Ai nxjerr zbuluar për retorikën e fushatës, ai do flasë për oligarkët, as flasin dot. Dhe ai do të bëjë një kontrast, do të bëjë këta të duken si qenie jashtë realitetit, pra do jetë personi do thotë gjërat e vërteta të Tiranës. Sepse ai do t'i thotë, dhe jam i bindur, dhe do kontrastoj me të tjerët. Ti je një debat. Jo, i thash unë bisedova. Do t'i thotë në emisionin tim me emër me emër. Imagjinoj një gjë që s'ka për ndodhur. Imagjino të kesh një debat Alin Qorin, Belin Kılıçin edhe Erion Veliajin. S'të vjen ata dy. Po nuk do ndodhi, imagjino themu, s'ka ndodhur kurrë ne kurrë. Imagjino pak, se si do fliste. Nuk e imagjinoj dot. Pra ky është problemi kryesor, që ai ka për ngritur probleme. Ka për të thënë gjëra që të tjerët nuk i thon, po duke i thënë ai njerëzit do mendojnë, po ky tjetri pse s'po e thotë gjë. Dhe ky është problem shumë i madh se do të ndikojë fushatën me të dy tjetër kalencim duhet. Jo, mendimi im është i bazuar mbi traditën, partitë tradicionale do të vazhdojnë të ekzistojnë, qoftë edhe për forcë zakonit. Edhe njerëzit tuaj, Patjetër. Dhe njerëzit
ne shqiptarët jemi pragmatist, ne nuk vëmë asnjëherë bazë aty ku dihet që nuk fiton, nuk rrezikojmë, nuk tentojmë të prishim statu quo-n, po presim që statu quo-ja të prishet vetë. Parti tradicionale kanë rolin e tyre, duket sikur do të duhej të dilni me shkelma nga historia, por nuk ndodh kështu, na marrin ato ne me shkelma. Shto këtu edhe sistemin, kushtetutën e cila e ndryshuar në 2008-ën, e cila në përqasje me realitetin, tregon një nga ato hipokrizit më të mëdha, sepse është totalisht e papërputhur. Dhe ja ku dalim tek ajo gjë që ku ishim azi kundi, ku vemi, po aty. Desiderisht më shkruan Nikoll që në Tiranë nuk është mirë që të shkruash për moshën e femrave dhe për emrat e oligarkëve. Kush thotë? Desiderisht shkruan thot. Për moshën e femrave dhe emrat e oligarkëve nuk është mirë të tani Nikoll ti këtë ardhin qojën e ke parë këtë kohë në njërë. Jo, se kam takuar, kam përshtypje pozitive, por besoj lofta gaboj, po besoj që do të arrijet që kolegji zgjedhor do ta regjistrojë si parti. Besoj. Thua? Besoj. Ti ke dëgjuar në një fjallë lartë këte nga majtës, apo? Unë besoj e thamë me logikën. Ke dëgjuar gjë lartë? Unë flasë me logikën, unë flasë me tashti me deduksionin. Dhe Kasi. He? Dhe Kasi mund të... Kasi e pranu e kërkesën. Mund të vendosë... Kjo është drejtë... U ka rëndësia i të kandidojë. Se... Dhe unë do të kemë në studio si kandidat për kretar bashkije, edhe shkëtë mos e pranojnë. Falë, në komë, në qofë se mbarove, në qofë se mbarove. Se talë orezi shqiptarët janë mësuar të vazhdojnë me statu quo. Nuk është se shqiptarët e duan, është e vërtet që këshu ka ndodhur që kanë betur në kurthin e statu quo. Po kanë betur në kurthin e statu quo, sepse në Shqipëri ka pasur gjithmonë një pluralizm, si a i thotë Sartori, pluralizm i polarizuar. Gjovani Sartori, ku dy partit kryesore kryon një luft me njëri tjetrin që asë gjithë mos të mbinë mes tyre që të dalë një partijere. Ne kemi pasur gjithmonë këtë pluralizm e polarizuar. Sa bërë zbutur, sa do pak klima politike, ne kemi pas më shumë mundësi. Më shumë mundësi, ja dore një klim politike, jo ka ishtë polarizuar 2005. Me erë ishte dhe atërë. Jo, më ishte ka ishtë polarizuar, jo, se ishte nano, ishte që ishte pofuese, të ndarë mund një që do ikte. Ishte pëdëja, më falë, ishte pëdëja... Ishte polarizimin që ka sot, nuk po të themi s'kishte. Pësëje 2005, ishte pëdëja sot me për pushtet. Ishte një parti socialiste që e shikon dhe, e kishe deklaruar që nuk do prega si votët e tjera, dhe pam që e la pushtetit pa asë një... Ishte ere pa që u la pushtetit pa dhurë. Pra, nuk është aty problemi. E dyta është përstaj, që po të shohësh kandidatët e dy forcët më dha sot, dhe dy kandidatët të tjerë, janë duken më të mirë të tjerët. Duken, thua. Po sepse, për shumull, unë mes Rudi Erbarës, që është i djathë, dhe Alen Qore, që është i majtë, dhe dojë të që jenë debatë, se si do zhvillohet Tirana, po jo vetëm kaqë, edhe për shumë tjerë. Se janë dy, shumë të qështje tjerë. Është një shkrimtar që kohët e fundë ka botuar shumë, ka marrë dhe sa shkrimet. A është kjo që ka banuar në Angli? Po, ka banuar në Amerikë, pak. Në Amerikë? Jo, jo, së është e. Êshtë tjetër e, ja. Po, pra, këta janë shumë, këta kandidatët janë shumë interesantë se kandidatët tradicionarë që përsërisin të njëtë gjëra dhe që në fakt e kanë dhe gjuën e lidhure, këpëton? Kanë dhe gjuën e. Në qovë se Belind Këllishi nuk do përfajson dhe se shkot, kemi këtë që ta në rejtare, ne kërcënohemi nga një fluks i madhë parash, të cilat duan të materializohen në beton këtu që të pastrohen. Jo sepse ka një projekt për të zhvillimin e qytetit dhe këto para në avinë si për munges fondesh. Jo, tu kemi një fluks parash që materializohen në beton për të pastruar. Këtë plan duhet të rëzojmë në gjithë dhe duhet angazhoheshim në gjithë. Dhe në qovë se Belind Këllishi do angazhoj në këtë plan, që herën e parë dështoj të komision në ytë, por ndoshta nuk ishe i përgatitur, në qovë se aji do angazhoj, aji vërtet do të mund të afiton të Tiranë, se mos e mendojnë ka i thjeshtu që njerëzit pranojnë shdoj një që mund të vi, e pas kanë plan e Tiranë me Rjove Lidhe, mund të bëjnë votat. Ndoshta nuk pranojnë me njerëzit që të bëhet të shkatrojt një qyteti për të pasrua parate e pista këtu. Dhe për të bërë ekonomin e parave të pista si ekonomi zyrtare. Po as të jetoj në sundimin e krimit, sepse kjo është temë që ja vlen të flasësh për temën e krimit dhe për Tiranën. Kur ke fëmijët që shkojnë në shkollë me njerëz që vinë me makina super të shtrenjta, ajo ndikon dhe në rritjen e fëmijës, ndikon dhe në psikologjinë e fëmijës, ndikon, do më thonë, krimi me gjithë shfaqen e ti,
të pushtetit ndikon jo thjesht tek betoni, jo thjesht tek krimi që ndodhin, po ndryshon në komplet jetën sociale të shoqërisë. Ndryshon gjithçka, ndryshon çmime, ndryshon gjërat. Okej, atëherë na kritikojnë ndaj dy gjëra. Na kritikojnë për që fakti që ekonomia jonë bazohet në ndërtimi është fakt që na e pengon të ketë rritje të qëndrueshme. Tjetra është që këto ndërtime dhe ky fluks parash që hyn kështu ka ndikuar shumë tek stresa e mesme dhe e varfër. Studentët, njerëzit që nuk gjejnë dot rritje e çmimeve të qirave. Absolutisht. Të cilat ata për të shmangur të dhe për të luftuar të mund të votojnë edhe kundër velijit. Pra mos e shikoni, nëse ai materializon këto ide. Tirana, nëse opozita do ketë një projekt të thellë ndryshimi, po të vërtet, edhe Tirana është lojë. If, sepse problemi është i tillë. Njerëzit reagojnë. Kam idenë që mendoni një njerëz që ne do ta kemi në diskutimin e fokus dhe që nuk ka deri në 15 maj ne edhe ndoshta edhe pas do të kemi në fokus këto problematika. Inshallah ndodh kështu siç thotë se Jamini, por kjo është që ne edhe si popull, ne të parët këtu po dhe gjithë të tjerët të mendojmë në një mënyrë tjetër. Nuk është kaq kështu thotë ti. Po ky është një popull. Pa bërë debat, nuk e ka fajin popull. Ne jemi një edhe popull edhe një herë. Pa. A do flasim për popullin bashkë që dhan alternativë? Shko për popullin britanik dhe si alternativë do i fun popullin të gjitha ato që s'ke. Po shko te populli britanik dhe po nuk i mbyti të gjithë leadershipin shqiptar politik për 4 orë në lan në Tamis. Tamis po gjithë. Në Tamis, të gjithë. Ka të nderuar këtu. Kan bërë McCarthy atë. Do kemi më pas. 1000 vjet përpara. Do kemi biseda. E ka bërë elita, e ka bërë aristokracia. Do kemi biseda në të ardhmen të tjera, ditët që vinë. Unë kisha edhe disa pyetje të tjera, me thënë drejtën, në ata gjatë është e në tonë, po, unë them që ka patur dhe program, dhe një tjetër. Ka patur dhe programet tjera të... Dhe është bërë e loqme, Zoti Nikol, për popullin që në ndekë, do shtë atë e njore. Po, nuk e kuptojme dhe s'na e thonë, e kuptojme. Po, letë tjera dhe plët, shu që ne nuk do të... Unë mendoj që të mos vazhdojmë më tej. Ka patur zoti Nikol të kaluar një që thuaj gjithmonë në kohën e Hoxhës që ikte i deleguari nga mbledhjet në takime dhe thoshte tani takimi mbaroi thosh problemet e përgjithshme është pozitive problemet dolën e përgjithshme është pozitive e përgjithshme janë negative duket këtu po s'e kuptoj unë mua unë jam detyruar t'ju them tani faleminderit shumë dhe do takohemi të njëjtën e ardhshme natën e mirë.